që të ketë reflektim, uroj shumë që të ketë një vlerësim realist të situatës dhe të hiqet dorë nga rruga që përçon në çarjen përfundimtare të Partisë Demokratike. Zotë Bardhe, ju deklaroni se 32 deputet kanë rënd akord për të qëndrim, pra për platformën. Të shtunën bëhen 2 javë që kjo platformë qëndron në zyrën e Zotë Alibejaj dhe nuk diskutohet. Jo, nuk qëndron në zyrën e Zotë Alibejaj. Platforma është bërë publike. Po, është një platformë e bërë publike, por kemi parë që gjatë këtyre ditëve ka patur deputet të cilët kanë kërkuar thirrjen e një mbledhjeje. Disa mund të duan të shtojnë pika, disa mund të heqin, kjo është një çështje që Zotë Alibejaj deklaroi se duhet diskutohet mes deputetëve. Ju jeni jurist, si mund të marrë një formë të prerë, një platformë ku shkruan vetëm parimisht për të diskutuar dhe nuk ka një firmë, pra nuk është firmosur nga asnjë deputet. E ri përsëris, deputetët e Partisë Demokratike janë njerëz të përgjegjshëm që ku shprehin një qëndrim, shprehin vlerësimin e tyre për interesin e demokratëve. Kush është interesi i demokratëve? Së dyti, ajo platformë e bërë publike nga Zoti Alibejaj ka ardhur si rrjedhoi e një mbledhje që ka zgjatur 9 orë. Pra nuk është një dokument. Nuk është një dokument i cili doli nga zyra e Zotit Alibejaj. Është një dokument që përmbledh qëndrimet që kanë shprehur deputetët në mbledhje. Dhe në fund të asaj mbledhje është rënë pikërisht dakord që procesi konkludohet nga kryetari i grupit me një dokument të shkruar dhe më pas të bërë publik. Ju deklaroni që deputetët janë përgjegjës për fjalën që kanë dhënë, por edhe Zoti Basha deklaronte se nuk futen në zgjedhje. Me Zotin Rama dhe kemi parë që është futur në zgjedhje. Ju jeni të gatshëm do të rrisni një mbledhje sepse ka 2 javë që kjo platformë nuk diskutohet, është bërë publike, por nuk diskutohet në grupin parlamentar. Kjo është pyetja. Së pari Zotin Basha kur të vi pyeteni? Për qëndrimet e ti. Së dyti, po të arri për sëris, a i dokument është konsultuar apo është rezultat për fundim i një diskutimi prej 9 orësh në një mbledhje të grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Pas shprehjes së atij qëndrimi ka patur mbledhje të grupit parlamentar dhe nuk ka patur asnjë pretendim të kësaj natyre që ju thoni nga kolegët e mi deputet në grup. Sepse pas si Zoti Alibejaj ka bërë publike platformën, është zhvilluar një mbledhje e grupit parlamentar dhe nuk ka patur asnjë pretendim nga asnjë prej kolegëve që ajo platformë do duhet të ridiskutohet në grupin parlamentar. Sigurisht, cilido që ka një propozim shtesë për ta diskutuar në grup, do duhet ta formalizoj atë propozim dhe ta sjeti në mbledhjen e grupit parlamentar. Faleminderit.